Ulet ndjeshëm fuqia blerëse. Pandemia i ka bërë qytetarët më shumë kursimtar. Pasiguria, por edhe karantina në muajt prill dhe maj, ndryshoi sjelljen konsumatore. Qytetarët aktualisht po shpenzojnë para vetëm për produktet e shportës, pra ushimet më të domosdoshme, si dhe medikamente, përfshirë këtu maska, doreza dhe dezinfektant. Ky ka qenë një vit i vështirë si për të gjithë shqiptarët. Jemi munduar të mbulojmë ato nevojat kryesore, familjare, dhe asë që nga shkuar ndërmen për të blerë në një gjë komode. A, gjithë kam blerë, zvajtë atë pension s'kishte, po i keni shpi gëzuar? Të ardhurat tjera s'kemi, vetëm pensionet. Paguaj drita, paguaj uj, paguaj qira shpije dhe... Ku kemi mojnen, me i pension qërë do të bejun, as ndim, as tjapin, as gje për gjeje. Ushime që ham për ditë. Gjatë vitit do me thënë mesatar. Jo shumë, se jemi do me thënë me një pension shumë të pakët. Pandemia ka detyruar qytetarët të jenë më të kujdesshëm në shpenzimet e tyre. Sipas kryetarit të shoqatës së biznesit të vogël dhe të mesëm, Qarku Korç, Koli Firaj, në krahasim me një vit më parë kur në prag të festave shitjet shtoheshin ndjeshëm, këtë vit qarkullimi rezulton të jetë shumë herë më i vogël. Duke marrë si vjet parasysh edhe mbylljen dhe pak është kurur konsumatori për pasigurinë që ka për të nesërmen, për të ardhmen, dhe rezervohen të marrin, nuk kam me luks, nuk shoj me luks, po rezervohen të marrin edhe produktet e shportës, janë shumë të rezervuar për të marrë, sepse nuk i dihet çdo ndodh nesër. Me parashikimin që kemi neve, ne besojmë se do zgjasë shumë. Ekonomia e biznesit të vogël, unë them që do zgjasë, do marrë mbi 4-5 vjet që të rimëkambet, nëse qeveria nuk merr masa urgjente. Firaj thot se pjesa më e madhe e biznesit të vogël po shkon drejt falimentimit, pasi ndihma e dhënë nga qeveria është e papërfillshme. I gjithë biznesi i vogël tani po zhytet në kredi. Është shumë e lehtë, është shumë e kollajshme të shkosh të marrësh një kredi, mirë po si do dalin nga këto kredi pastaj, sepse kjo është një kosto shtesë për biznesin e vogël. Pra duhen paketa urgjente, emergjente që biznesi i vogël të dalin nga ky siklet. Unë jap një sugjerim qeverisë shqiptare të marrë masa urgjente, të ndihmoj biznesin e vogël, të mbështesë familjet shqiptare që janë në nevojë që të rimëkambet. Ndryshe do kemi faliment total. Nëse nuk merren masa, biznesi i vogël falimenton komplet. Atëherë do të kalojmë vetëm në supermarkete, në deg supermarketesh të mëdhaja, të cilat burimet i kanë të fuqishme, të kapitaleve dhe ato mund të rezistojnë. Biznes të vogël nuk do të kemi më. Sektori i tregtisë rezulton më i prekuri nga rënja e kërkesës së brendshme për mallra dhe shërbime. Të gjitha bizneset kanë raportuar rënje të shitjeve me gati 70% në 6 mujorin e parë të këtij viti sipas të dhënave të publikuara nga Banka e Shqipërisë, ndërsa më të prekurat nga rënja e konsumit kanë qenë pikërisht bizneset e vogla.